Të rinjtë e qytetit të Durrësit marshuan mbrëmë për të dytën herë pas vrasjes së 25-vjeçarit Klodian Rasha nga një efektiv policie mes natën e 8 dhjetorit në Tiranë. Por, ndërsa u duk se të rinjtë që protestuan, po shpërndaheshin me qetësi nuk kanë ndodhu kështu. Protestuesit u pan të drejtohen drejt sheshit Liria dhe shkatëruan pjesërisht dekorin festiv, vendosur në qendër të qytetit. Në lidhje me këtë situatë, kryetari e bashkisë së Durrësit Emiriana Sako reagoi me një postim në faqen e saj zyrtare në Facebook, duke dënuar aktin. Çdo njeri ka të drejtë të protestojë, por dhuna dhe shkatërimi janë të papranueshme. Qytetaria dursake, që është vlera më e fortë e Durrësit, nuk i ka përkrahur kur aktet vandale ndaj pronës publike dhe të mirës së përbashkët. Qyteti është i të gjithëve dhe ne, si çdo ditë, jemi në shërbim të Durrësit dhe qytetarëve dursak, shkruan kryetaria e bashkisë. Postimin ajo e shoqëron me shumë foto ku shihet puna intensive për riparimin e dëmtimeve të shkaktuara në dekorin e qytetit. Nga puna intensive për të rregulluar gjithçka që u shkatërua me vandalizëm, shkruan ajo. Ndërkohë që nga një vëzhgim i bërë sot nga kamera e televizionit Adrianes, Durrësi duket i qetë këtë të shtunë. Në qendër zbukurimet festive janë zvendosur. Qytetarët kanë vazhduar ritualin e tyre të shëtitjes, ndërkohë që një rënje e lehtë temperaturash ka shoqëruar këtë të shtunë.